Vetëm sa për të plëcu ego në kurtit, për të mos plëcu kërkesën tërsi, po me gjetë një farë kështu kompromisi ku ai kinë se nuk thyhet e nuk dorëzohet, është paka shumë, do të thosha, i panevojshëm. Ku i sot vlo, kjo besoj që zëtëri Rahman Jashoj as nuk ka nevoj me komentu, as më u arsytu për këtë, sepse ku i thojmë dikuj në konotacion edhe në në qitë shëshniku jam, kur kërkojmë për dikan, hajde t'ullim edhe t'flasim, pe dikujt, hajde t'ullim edhe t'flasim si vlo me vlo, është një raport, besimit, është një raport ku kërkon mirë besim, kërkon marveshe, kërkon i mardhanjet sinqert, edhe kërkon milion anash, cila do qofshin ato mos pajtime dhe paknaci. Ndërsa, që ka po më nëhet kurti këtu më bë, është me tregu që kjo vlo është një farloj konotacioni që tregon prapambetuni, tregon që kjo është një loj opozitori që i takon të kalumës, një që shumunu me tol, edhe pushtetin e kalumësit pa dishëm, një farloj vlerësimi kulturor që e abon tjetrit, në ndërkohë që i thotë shok e Kuran Muratit, vetëm e vetëm sepse ai i pajtohet me të edhe i zbaton urdrat e ti. Pra, kur në fakt të Kuran Muratin as nuk e ka shok. Pra, mos ta shtrembrojmë këto që kinë se dikush që thot vla, i takon pushtetëv të kalume dhe po lyp interes. Jo, dikush që sot është tu në tavullin 9 muj, pas 9 mujve që ka kërku bashk bisedim, edhe po të kërkon thjesht një lloj marrveshje sinqert, nuk mundesh me keq përdor edhe në momentin që del në konferencë, edhe ngutesh me bë konferencën para se me dal Rahman Jashoraj, ngutesh me qenë i pari që i thu ato që ka nxjerr takimi, kjo tregon që ty si kryeministër ke shku për me thy, ke shku për frikës që tu të shorganizon edhe policia dhe sindikatat e tjera në grev, dhe mundohet ta hedhësh si një lloj lufte që është mes Rahman Jashoraj e Albin Kurtit, e na e dim që nëse janë 25 e më shumë mi mësim dhënës, po. Këta jënë 50% njerëzve,